Sigurisht ekspertët si të shëndetësisë, po ashtu edhe ata të ekonomisë përgjatë ditëve të fundit janë të ndarë. Ka nga ata të cilët kërkojnë dhe bëjnë thirrje për një shtim të kufizimit të masave, duke përfshirë mbylljen e bareve dhe restoranteve, ka nga ata të tjerë që le të themi bëjnë thirrje që të përpiqemi dhe ta menaxhojmë situatën dhe të bashkëjetojmë me COVID-19 në këtë mënyrë siç jemi në këto momente, duke respektuar disa rregulla bazë. Pyetja ime është mbi bazën e gjitha të dhënave, qofshin këto të fundit apo të javëve fundit apo parashikimeve të bëra muajit të fundit, sa do ta përballonte një vend si Shqipëria një lockdown, ndoshta jo si ai i marsit, por le të themi një kufizim më të theksuar të masave, qoftë edhe thjesht mbylljen e bareve dhe restoranteve në këndvështrimin tuaj. Nga pikpamja ekonomike do ishte një goditje të tillë shumë e rëndë për ekonominë shqiptare, e thënë kështu në përgjithësi, po në veçanti për një numër të madh punonjësi që mund të humbin vendin e punës, për një numër shumë të madh biznesesh, shërbimesh që do kishin një rënje të aktivitetit dhe të xhiros tyre, çka mund t'i çonte pastaj në probleme serioze me bankat për shkryerjen e kreditëve, për mbajtjen e nivelit të punësimit apo për garantimin e të ardhurave të tyre. Dhe natyrisht mendoj që edhe ato vende siç është për shembull Italia që po përmendim, apo Gjermania, apo Franca që po përmendin lockdownin, po i referohen gjithmonë me një term lockdown i zbutur ose lockdown i lehtë. Pra, nëse situata do vazhdojë të përfaqësohet, masat bllokuese dhe izoluese do thellohen akoma më shumë, jo vetëm nga pikpamja e orareve të mbylljes, por edhe nga pikpamja rajonale, si thua, shumë vende ndajnë territorin e tyre në zonat kuqe, zona e portokalli, zona jeshile në varësim me nivelin e shtrirjes së pandemisë dhe numrit të infektuarëve. Dhe natyrisht në këto zona mbyllja nga pikpamja e izolimit të lëvizjes njerëzve është barazë me në masë shumë të madhe me mbyllje në shumë aktiviteteve ekonomike. Besoj që ekonomia shqiptare e ka marrë një goditje shumë të rëndë, kur ne flasim për një rënje ekonomike në vitin 2020 në nivellet që nga rasti më i mirë, -6.5%, dhe në një rast më ekstrem në -10 apo -11%, do të thotë që ne tashmë më shumë se 1.6 miliard euro humbje i kemi mësuar në këtë periudhë. Dhe kjo shifër e thënë e rrumbullakosur, por në vetë vete në nënkupton shumë humbje vendesh pune, shumë bizneset në mbyllura ose pothuajse të mbyllura, qoftë dhe përkohësisht një rënje të ndjeshme të konsumit, një shtim të varfrisë. Bëhet fjalë për 41% familjeve shqiptare që tashmë janë në nivelin e varfrisë relative, pra kanë një të ardhur më të vogël se 5.5-6 dollarë në ditë, çka kuptohet se çfarë niveli jetese mund të përballohet me këto të ardhurat. Dhe nga ana tjetër, sa më shumë që shtohen rastet nevojës trajtimit të smundjes, një pjesë madhe të shpenzimeve individet ose familjet i përballojnë vetë, çka është një rëndesë madhe për buxhetin e tyre modest. Kështu që mendoj që akoma ne duhet të insistojmë maksimalisht në protokollet sanitare që në një farë mënyrë e frenojnë disi përhapjen e virusit, duke filluar nga maskat, nga dezinfektantët, nga distancimi social dhe nga pezullimi i pothuajse të gjithë aktiviteteve ku ka grumbuj të mëdhenj personash, të paktën më shumë se 5 ose 8 persona, qofshin dhe këto grumbullime familjare. Por situata evoluon ditë mas dite dhe javë mas jave, dhe është në proporcion të drejtë, do thoja, me situatën në spitale, me mundësinë e përballimit të fluksit të infektuarëve dhe që ka nevojë për kurim dhe me ecurim apo me shpejtësinë e përhapjes së virusit në këtë val të dytë. Nëse kjo do mbahet në kontroll dhe nuk do ketë atë përhapje aq masive, natyrisht nuk do jetë nevojshme që të shkohet në masa ekstreme të bllokimit vetë ekonomisë dhe gjithë aktiviteteve të vendit. Për çfarë çfarë do të thotë sipas jush? Pra, nëse marrim skenarin që ju po artikulonin në këtë moment,